dhe Partia Socialiste i fiton zgjedhjet. Nuk mendon që edhe një lëvizje si që propozoi Saljani që të fillojnë grevat e urisë, ti mendon që Rama do t'ju thot aty të ngordni, pa buk? Tani, ai që bën grevurie tani, kanë 6 muaj që kanë thënë këtë, ne e dim gjithë. Nuk thot e prit se do t'ja drëgojmë shefin e s'do fëllemi në grevurie. Lje grevurie, po s'jam duke mbajtur as djetë. Burri që bën grevën e bën tani. Nuk është, do ne kemi parë në këto 34 vjetë kush ka bërë greva urie. Pjetër Abnorit e zhdi që dim ishim më ty. Ato janë greva urie, po kështu greva urie, ta shikoni ju se ku të fute mu në greva urie, ka 6 muaj më, që s'jam futur. Po kërkon karakter shumë të forta e tani ajo greva urisë. Nuk ka më greva urie si ata që hanin salam, natëm, shërozi. Do t'a mendojnë mirë që do rrinë aty në greva urie. Që që, prandaj ata e dinë se çfarë i pret. Landi më kujtohet kur votën zgjedhjet e 96-s, Partia Socialiste një pjesë u futu në grevuri, ndërkohë doli problem se u mblodhën gjithë të qendrat e Tiranës mbas godinës Partisë Socialiste se i dhnin kockat e pula. Po mos përmendim dhe emra se i dhnin se në litar. Gjithë kockat e pulave dhe bërzollave nga mbrapa, nga dritarja, e u mblodhën gjithë qendrat e Tiranës. Kështu që nuk mendoj që mund të funksionoj. Gjithsesi, Saljani mund të ketë mendjen e keqe. Edhe greva urisë nëse bëhet, si forma më ekstreme e protestës, do një agendë. Qëfar synoj me këtë, kush është objektivi i kësaj? Të greva urisë të më japësh 8 komisione hetimore, këtu është akoma historia. Këtu nuk është më as greva urisë, asë kërë ngritja armatosur në mënyrë absolute, nëse shkohet në zgjedhje, kështu si që është, Sali Berisha do shkohet dhe do marri të gjitha votat që ka. Sepse, në partinë më ati e thonë, në mënyrë absolute dhe kjo është e vërteta, Sali Berisha ka një mbështetje në elektorat të pat diskutushme. Në është politikani vetëm që këtoja ka personalisht, askusht tjetër. Dhe ishte ky që të regoj që edhe kërë nëzorën si qene për zunë ati këtë cepi i parlamentit, dhe thanë rri vetëm ati jetë ashtë, ky e përmbysi situatën brenda partizë ti. Të regoj që njerëzit ju shëndrua në mbështetës, ata që kishin qëndrua në heshti, që do thot e kakte, këto vota sa një berishtë do t'i marri, për kaq. Nuk vjen dot në pushtet. Do marri, thua këtë, jo 500 mishë, sa aty 100.000 anë të lësejtë. Pa, Partia Demokratike kishte gjithsej rreth 200.000 vota. Po. Dhe nga këto 200.000 Berisha merr jo 200, por merr më pak, por kaq. Sepse në Partinë Demokratike mendojnë që Berisha është ai që i merr vota. Sigo, ai ka marrë dhe Pascal Milua një herë kur bëri PD. Mos dal nga shtëpia. Por me këto vota thjesht do jetë opozita e rrugës Mustafa Matohiti. Nuk do të shkohet më tej. Sa tjetë se liberishe në Partinë Demokratike, do merren vetëm këto vota. Ata që janë aty, mendojnë që ky është i vetëmi njëri që mund të bëjë opozitën, dhe do të shëndrohen në një grusht njerëzish, për fatin e keq të partisë, por mbi gjitha për fatin e keq të shqiptarve, a i ka marrë me vete edhe licencën e opozitarizmit. Kjo është me... Sepse... Sa herë ne flasim... Po, është edhe për dobësit padushim. Të një të kandidatëve që mund të bëjnë opozitarin.